Ju përshëndes të gjithëve të nderuar teleshikuesi me drejtë për drejtë në Report Televizion në këtë edicion informativ. Ju njoh fillimisht me disa prej titujve kryesor të tij. Banorët e Vlorës po përjetojnë përmbytje të tmerrshme nga shiu i vrullshëm me prurje në vetëm 3 orë sa për një muaj. Report Televizion sjell dëshmitë e banorëve me shtëpitë nën ujë dhe biznese të shkatëruara me shpresën se do dëmsh problem për mundin e jetës që uji mori. Pamjet me dron tregojnë dëmet të cilat do duhen vite të rikuperohen. Jo vetëm për shkak të intensitetit të rreshjeve, por edhe dora e njeriu culli pasojë katastrofike nga përmbytjet në Vlorë, kur e bashkiaku Ermal Dredha thotë se rrugët janë në disnivel, ndërsa hidrovorët pa investime. Përmbytjet prekën edhe bypassin e Vlorës, rruga u bllokua për disa orë për shkak të rënjes masive të dherave e gurëve nga shpatet e malit. Elementet e sigurisë në këtë rrugë të ndërtuar nga Gener 2 mungojnë ende dhe sot 2 vite nga inaugurimi i saj. Të moshuarit e një azili privat në Tiranë kaluan momente paniku si pasojë një zjarri gjatë mesnatës nga shkëndija elektrike. 4 të moshuar morën ndihmë në spital ndërsa policia publikoi pamje teksa e nxjerr nga azili duke i mbajtur në krah. Miopia, vështirësia për të parë larg po shndruhet në pandemi globale. Një studim i fundit paralajmëron se deri në 2050 40% e fëmijëve do të jenë miop. Mjekët në vend thonë se në këtë situatë po ndikon teknologjia. Albin Kurti konfirmon se koalicioni me të cilin lëvizja vetëvendosje do të garojë në zgjedhje do të ketë në përbërje listën Guxo dhe Alternativa. Kurti tha se bashkëpunimi në listën e Osmanit dhe Mimoza Kusari do të jetë fitues në zgjedhje. Liga e Kombeve është kthyer në një makt për Bera Gjimshitin. Lojtari ka postuar një goditje në IE dhe tashmë do të jetë diskutimi me stafeve mjekësore të klubit dhe atit të kombëtares që do të përcaktojnë nëse do të jetë në ndeshjet e radhës.